Ndollemi në fshatin Vranisht të Devollit. Ka ndodhur një fenomen që nuk ishte pritur, por tashmë duket se do të jetë një fenomen domino. Fermerët, në kushte kur nuk sheshin prodhimit të tyre, kanë qenë të detyruar të reagojnë kështu. Të presin mollët. Shkak për këtë situatë, sipas fermerëve, është bërë konkurenca e vendeve të rajonit, si edhe çmimi i ulët në treg për shitjen e mollës. Dy vëllezrit fermer, Artan dhe Valter Avdo, tregojnë se u detyruan të presin këto pemë, pasi prej 3 vitesh nuk kanë mundur të shesin prodhimin e tyre. Këto i po i pres për arsye se nuk kemi çmim. Kam 3 vjet që po jetë në lumët. Nuk kam marr asnjë lek ka këto 3 vite. I kam rritur si fëmija, bashkë me prindrit, unë kam qenë emigrant në Greqi me një shpresë për një të ardhme këtu. I mbolla për arsye që ti ikja nga kurbeti, se u mërzita edhe në kurbet, nuk po më rishe me. I prisha edhe dokumentat, thashtë të bëj një diçka të investoj në Shqipëri edhe nuk ja dhe investimi i Shqipërisë. Nuk kemi trek. Prodhojmë dhe nuk shesim dot. Mali po nashkon për Badjava, vinë trektarët, i kërkojnë me qëmime qesharake, neve nuk kemi të ardhura me, unë është viti treti që po prodhoj dhe po jetë në lumë. Por situata mbetet problematike pasi të njëjtin veprim si dy vëllezrit Avdo pritet ta bëjnë edhe shumë fermer të tjerë të zonës që merren me kultivimin e mollëve. Dështimet kanë ndalur vit pas viti radhazi, me duke filluar që ka viti 2017 edhe këtë gjithmonë fermerët kanë dështuar në aspektin e prodhimit, sepse nuk ka treg. Zyrtar të drejtorisë së bujqësisë në Korçë thonë se fermerët duhet të kultivojnë varietete të tjera, pasi mollët tradicionale Star King dhe Gold nuk kërkohen më nga tregu vendas, si edhe për eksport.